Në këtë dit të shënuar, në ditën e pavarësisë të Kosovës, në ditën e 15 vjetorit të shtetit të Kosovës, kam kënaqësinë e veçantë që të kem të ftuar në lidhje të drejtë për drejtë me mua këtu në studio me Skype opinionistin, studiuesin dhe profesorin e nderuar zotin Milazim Krasniqi. Zoti Krasniqi, ju përshëndes dhe ju falenderoj që jemi së bashku në këtë komunikim të drejtë për drejtë sot me rastin e përvjetorit të pavarësisë të Kosovës. Falemderit shumë për ftesën dhe ju përshëndes miqësisht. Shiko, si e shihni Kosovën ju sot 15 vjet pas shpalljes së pavarësisë? Është dekada, jemi në dekadën e dytë të shtetit pavarur dhe me do e mos ka jo pak gjëra për të cilat ju si shqiptar andej dhe ne si shqiptar këtej mund të krenohemi. Pa dyshim që pavarësia Kosovës, pas pavarësisë së Shqipërisë në vitin 1912, është projekti më i madh që kanë realizuar shqiptarët në historinë e tyre moderne. Pra, është një realizim i një ëndrre të madhe për jetë të lirë dhe të pavarur të shqiptarëve, të cilët në vitin 1912 nga konferenca e Londrës dhe pastaj dhe konferencat e projektet e tjera antishqiptare u ndan padrejtisht. Ashtu që si sot edhe Ismail Qemali në një rast, vëllë 2/3 të teritoreve shqiptare mbeten jashtë kufive të shtetit që u pranua si shteti pavarur në Londër. Prandaj, kjo është një krahas gjithë këtyre vështirësive, problemeve, sfidave që kemi, kjo është një projekt madhështor për cilin të gjithë shqiptarët të duhet të jenë krenar, dhe jam i bindur që kjo lloj filozofie ka qenë në themelët e projektit për çlirim dhe kjo lloj filozofie duhet të rivalorizohet prapë, sepse nga kjo jeta konkrete këtyre 15 viteve ka jo pak edhe hutesa, dështime, zhgënime që janë të natyrshme për një shtet të ri që ka dalë shkatruar nga lufta dhe që po përpiqet të gjejë veten në skenën ndërkombëtare. Pra, krahas gjithë këtyre problemeve që ne realisht i kemi, si shtet, si shoqëri, megjithatë duhet të jemi definitivisht krenar me arritjen tonë, sepse ne që kemi jetuar në ish Jugosllavi, e dim se në për çfarë vujtjesh dhe çfarë presionesh dhe çfarë restriksionesh kemi kaluar, duke qenë a priori të diskriminuar për vetë faktin që ishim shqiptarë. Kështu që kjo është, po them, një ëndër e realizuar, por natyrisht që kërkon për ta bërë ashtu si ka qenë, si më thonë, ëndra e lirisë, kërkon edhe shumë punë, shumë mund, shumë angazhim të gjithë shoqërisë, po dhe gjithë publikut shqiptar. Ju kuptoj. Ne shqiptarët e Shqipërisë, duke qenë se shtetin tonë e kemi prej gati 111 vitesh tashmë, e harojmë se çfarë do të thotë të luftosh dhe të sakrifikosh për lirinë dhe për pavarësinë. Por këtë gjë mund të na e kujtoni ju. Çfarë ka kushtuar pavarësia e Kosovës? Sa ka kushtuar? Jo në terma monetar, të kuptojmë. E kuptoj. Pavarësia e Kosovës ka kushtuar mas pari me një rezistent e cila vetëm në vitet 1981-1988 ka pasur 580.000 njerëz që kanë kaluar në përdur të policisë sërbë dhe Jugoslave. Pastaj Kosova në atë fazën finale të luftës ka të vrarë mas paku 12.000 civilë dhe ka pasur 800.000 deri 1 milion njerëz të dëbuar nga vatra nga shtëpitë veta. Sipas statistikave të një fondacioni gjerman në Kosovë gjatë viteve 98-99, janë djegur 150.000 shtëpi dhe ekonomi familjare. Ka pasur, sipas disa statistikave të organizatave të ndryshme, rreth 20.000 femra të dhunuara dhe pastaj ka pasur plaçkitje totale të artefakteve, atë muzeve, dokumenteve katastrale, pra ka qenë një çmim i lartë, ashtu si që në fakt ka thënë në një rast Kofi Annan, ish sekretari i Gjenerali OKP-s, që Kosova ka qenë në fakt një tokë e djegur. Pra komplet ka qenë projekti sërb që ta shëndron të në tokë të djegur, sepse vetëm për mes këti projekti, tokës e djegur, ata logaresnin që shqiptarët do të
iknin dhe nuk do të ktheheshin më, që të mos kishin ku ktheheshin. Siç e mbani mend, jam i bindur në atë periudhë shqiptarëve edhe kur na kanë dëbuar, na i kanë marrë edhe dokumentet e identifikimit, ashtu që mos me pas as dëshmi që jemi nga Kosova, prap me pas një pamundësi për të kthyer pak a shumë siç ka ndodhur edhe me shqiptarët e shkret që kanë ikur mbas vitit 1913 deri në vitin 1966 nga Kosova dhe viset e tjera për në Turqi, dhe që kur mës kanë pas as dokumente edhe po të donin të këtëheshit. Pra ka qenë një qmim shumë i lartë, në fakt ka qenë në përmasat e spastrimit etnik dhe të genocidit, dhe unë jam i bindur që deri tash nuk është adresu sakt ajo që ka ndonë Kosovë, por të gjitha elementet e të konventës së genocidit, që është definicion i OKB-s dhe dokument i OKB-s, kjo lloj spastrimi etnik i ka pas në vitet 98-99. Pra thjesht ka qenë një spastrim etnik dhe genocid, i cili vetëm fal intervenimit të NATO-s është ndërprerë dhe pastaj është rikthyer që më në situata në drejtimin e kund. Ju kuptoj. Juve jeni edhe pedagog, jeni profesor, jepni mësim në universitet, merreni me të rinjt, me studentët. Pyetja ime është kjo, në dekadën e dytë të pavarësisë Kosovës dhe mbi 20 vite nga çlirimi i Kosovës, a e kanë ende të rinjt perceptimin e sakrificës që nevojitet për të fituar lirinë, për të fituar pavarësinë, po edhe për ta ngritur shtetin e Kosovës, shtetin e ri të Kosovës? Është pyetje shumë e mirë në fakt. Ne u çliruam, si thash edhe me ndërhyrje ndërkombëtare, dhe pastaj u instalua pushteti inimikut, pra pushteti OKB-s, ishte një pushtet civil në një renon dhe një pushtet ushtarak në nën tjetër në formën e kuorit, dhe është krejtësisht e kuptueshme. Dhe kjo ndodh gjithkund ku ka pas prezencë dhe pushtet të huaj, që ndër pasojat e para ka qenë edhe janë evidente pasojat e një forme të neokolonializmit. Pra pushteti ndërkombëtar sa po është instaluar në Kosovë, njërën nga punë kryesore, ka pasur si ka çmontoi disi ideologjinë kombëtariste, ideologjinë shqiptare, sepse ideologjia shqiptare, veç mas po flasim për vitet 90, ka qenë shumë dinamike edhe në aspektin jo vetëm të pavarësimit Kosovës, por edhe në aspektin e bashkimit kombëtar. Kështu që filloi një proces i spastrimit të mediave, të arsimit publik, të gjithë institucioneve nga ideologjia shqiptariste, themi, dhe për fat keq ka pas sukses shumë të madh, sepse gjeneratat e reja pastaj u orientuan më shumë drejt një, se më thanë, një mënyrë jetese që është karakteristike për periudën postmoderniste, pra drejt hedonizmit, konsumerizmit, drejt tentativave për të ikur në Evropë, dhe sot mund të thomi që krahas këtij zhvillimi, konstruksionit të shtetit, në fakt në pikëpam i shpishtërun ideologjike kemi një kriz të ideologjisë shqiptare, dhe kjo vjen edhe për shkak të arsimit që është spastruar nga mënyra shqiptare, si më thonë, e njohjes së botës. Unë po shpresoj që është e përkohshme. Kjo betejë jonë me, më thonë, pasojat e neokolonializmit, besoj që do të fuqizohet, sepse ne kemi arritur që ta mundim panslavizmin që ka qenë një ideologji të mërzisht agresive, represive dhe thash gjenocidale, që si do t'ja dalim edhe me neokolonializmin, por për këtë duhet mas pari një vetëbesim i shqiptarëve. Kjo tendenca e ikjes së të rive në Kosovë, po veç ma edhe në Shqipëri, është jashtëzakonisht shtruese, sepse në fakt kjo është një lloj hemoragjie, dhe kjo e dobësën, të më thonë, fakturin shqiptar dhe e dobësën, të më thonë, dhe atë dinamizm që nga karakterizat. Ju kuptoj. Mirë, të kthehemi tek shteti i Kosovës në 15 vjetorin e pavarësisë së tij. Shkurtimisht do doja që të më përmendnit, po edhe për ata që na ndjekin, sigurisht, cilat janë arritjet më të mëdha të shtetit të Kosovës në këto 15 vite, arritje për të cilat ju do t'i numëronit pa u menduar dyherë. Suksesi më i madh, spektakular dhe madhështor ka qenë kthimi i 1 milion të dëburve të cilët janë kthyer në Kosovë brenda 2 muajve.
Ka qenë diçka që ka fascinuar dhe botën, sepse njerëzit i kanë lënë, si më thonë, ato statuset e azilandve dhe janë këtu në Kosovë, ku janë këtu në shtëpitë të djegura. Janë këtu në përshtalla të kafshëve që kanë mbetë pa u djegur, nëse kanë mbetur dhe kanë jetuar me muaj të tërë, disa radhe edhe me vite në shatora, në oborrat e shtëpive. Kjo ka qenë diçka po thamë madhështore. E dyta, ka qenë një rindërtim shumë i shpejt i jetës sociale, ekonomike të shumicës familjeve. Kjo ka ndodhë dhe falë një solidaritetit të madhë të, së më thamë, komunitetit ndërkëmtar, sepse kanë dhënë shumë materiale ndërtimore, kanë dhënë shumë funde për këte, po ashtu një merit madhë ka pasur patyshim diaspora jonë, e cila ka financu familjit e veta. Një suksesi madhë juni që thua me njëherë në shkon menë është ndërtimi i shpejt institucionet demokratike, sepse Kosova duke dalë edhe nga komunizmi, duke dalë edhe nga okupimi, ka qenë vend me institucionet totalisht të shkapruara, dhe ne kemi më rritë për 2-3 vite të ndërtojmë zgjedhjet lira demokratike, pastaj ato institucione kanë fitu një farë qëndrushmërie, normalisht edhe në monitorim ndërkombëtar, dhe ajo që pastaj është rezultati kulminant, është shpallja pavarësisë me 17 shkurt 2008, dhe për te i kësaj pastaj një sukses i madh është formimi i forcës armatosur të Kosovës, normalisht një sukses tjetër është edhe njohja nga organizatat të ndryshme ndërkombëtare, edhe nga shumë shtete, edhe në sajti ku 106, dhere 110 shtetën e ka një Kosovën tashmë, një sukses shumë i madhe Kosovës është dërtimi i rrugëve autostradave, po sa e qërështë Kosova ka dy autostrada shumë moderne, njëra ndërritin të Shqipërisë, tjetëra ndërritin të Macedonisë, dhe po ashtu rritja bugjetit që tashmë kam rritë shifrat rrëdgatit 3 miliard e gjysë, prej një veni po thamë që ka qenë toke djegur, veni shkatrum, me 1 milion njërës të dëbum, ka kriju këtë konstruksion ekonomik, social, arsimur, i cili për një mendë është për të përshëndet. E vërtet, këto që thatë ju, kam përshtypjen që me të vërtet qëndrojnë. Me gjithatë, duhet flasim edhe për aspektet, le themi këshu të erta, po e them këshu simbolikisht, të çështjes së pavarësisë së Kosovës. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, në vendimin e saj, e ka quajtur pavarësinë e Kosovës të drejtë, konform ligjeve ndërkombëtare. Pra, përveç se është legjitime, pra përveç se i ka takuar, është edhe e ligjshme. Megjithatë, ne po shohim që prej vitesh Kosovës po i kërkohet të bëjë një marrëveshje me Serbinë për ta përmbyllur këtë proces. Unë do dëshiroja shumë që edhe për ata që na ndjekin, nuk e di nëse mund ta shpjegoni këtë, pse po ndodhi diçka e tillë. Po të ishte e gënë për çështje të drejtësisë. Ne nuk do të ishim të ndarë në vitin 1912 fare për të pranoj një shtetë kombëtar shqiptar që ishte e drejta e Zotit dhe e drejta natyrore, por në politikë nuk udhëhiqet drejtësia, politika ndërkombëtare nuk udhëhiqet me drejtësi, prandaj edhe në këtë rast dominon logjika edhe raportet gjeopolitike. Sikundër dihet, sponsori i tmerrshëm, i madh, fanatik, idiotik, i Serbisë është Rusia, dhe Rusia edhe në kështën e sigurimit nuk pati lejuar që rezoluta 1244 të kishte terma të tjerë që ta afirmonin dhe pranonin pavarësinë e Kosovës, ashtu që ai status ka mbetur i papërcaktuar nga ajo rezolutë. Pastaj në procesin politik që pasoi, Këshilli i Sigurimit, në fakt Asambleja e Përgjithshme e OKP-s, ja kaloi një pjesë kompetencave Bashkimit Evropian për të negocuar. Dhe Bashkimi Evropian, me politikën e vetë të mrapsht që ka në raport me Kosovën, për faktin që 5 shtete nuk e njohin Kosovën, atëherë palët nuk i ka trajtuar në mënyrë të barabartë, sepse ka një situatë absurde. Bashkimi Evropian është në tërmjetës, ndërsa vetë ka politikë të distancuar ndaj pavarësisë Kosovës. Palët nuk janë trajtuar asë një herë të barabarta në procesin e Bruxellit, dhe rrjedhimisht nuk ka drejtësi, nuk ka, që më thonë, qasje realiste. Nënën tjetër, shtetet e bashkura dhe bashkimi Evropian janë në përpjekje për ta tërhekë Serbinë disin nga influenca ruse,
dhe në këtë aspekt i kanë bërë shumë favore edhe në Bosnjë, edhe në Kosovë, edhe në Malinezi, ashtu që Serbia në vend i ka marrë këto favore. Por në anën tjetër gjithmonë është inkurajuar në përpjekjet e saj imperiale dhe tash kemi këtë situatë që kemi. Do të thonë gjendja është shumë e keqe për shkak të këtyne, më thonë, ndërhyrjeve permanente që banë Serbia në Kosovë, ndërsa bashkimi evropian, po edhe shtetet e bashkuara, thonë të vërtetën, vazhdojnë të jenë shumë tolerante. Deri tash nuk është përdorë kur ndaj Serbisë shkupi, për vetëm karrota, dhe Serbia e ka hongër karrotat, por asnjëherë nuk e ka ndryshuar politikën. Pra kemi të bëjmë një qëndrim, qëndrimi Serbisë është i njohur dhe i Rusisë, por kemi të bëjmë edhe një qëndrim një korrekt, edhe një, si më thonë, të drejt të bashkimit e Evropian në këtë proces. Ju kuptoj, me qënë se jemi duke folur për problemet, unë do doja që ta shtyja dhe pak më tej, a ka patur në këto 15 vite, apo dhe, po them, ndoshta dhe që pas të çlirimit, po them 15 vite si shteti pavarur, përpjekje për ta minuar pavarësinë e Kosovës, apo përpjekjet për pavarësitë e Kosovës? Përpjekjet për ta minu kanë qenë permanente. Mas pari në konferencën e Rambujes, ka pas tentativa që bile duke përfshirë dhe edhe Lamberto Dini në atë vagabondin në Itali, që ka qenë atë minister jashtëm, për ta shtyrë Kosovën të mbetej faji dhe pastaj të vazhdojnë të ajo alloj agonije. Normalisht që në bas luftës, në mas shtërimit, Kosovës ka pasur edhe gafa, që në bërë nga vetëme, veç mas trazirat e Marsit vitit 2004, kanë qenë tragjike për imazhin e Kosovës, sepse pati një dhunë iracionale, pa kuptueshme të disa grupeve ndaj civilve serb, dhe ndaj djegjes të disa kishave dhe manastireve serbe. Dhe kjo pastaj u shfrytëzu si një revansh ndaj Kosovës, dhe në fakt edhe termat e mbarveshjes ose planit aftësorit e kanë mbrenda pasojat e trazirave të Marsit. Në anën tjetër, kur u shpall pavarësia në vitin 2008, ka pas një sulm frontal të Serbisë në pika doganore të Kosovës, cilat janë djeg pastaj, dhe kjo normalisht ka kriju pashtu dhe pasoja dhe trauma të reja, dhe edhe tek faktori ndërkombëtar ka pas një farëndikimi se ja, do më thonë, ky shtet apo bëhet, aspo bëhet. Pastaj, në mënyrë diverzioniste, është punu në arenë ndërkombëtare për të pengu njohjet e Kosovës, pranimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Kështu që ka shumë probleme, për shembull ka dhe shtetit që e ka njohë Kosovën, por në kur ka qenë është në përpranim në UNESCO, kanë votu kundër Kosovës. Pra ka politika kontradiktore, ka politika që janë hileqare, edhe nga shtetit që e ka njohë, e lërëm nga shtetit që nuk e ka njohë, se që janë për shembull Rusia dhe Kina, që vazhdimisht kërcënojnë që nuk do të lejojnë në asnjë rast pranimin e Kosovës në KP. Ju kuptoj, ju pak më pare përmendët, po unë dëshiroj që t'i rikthehemi. Cili është roli i aleatëve perëndimor të Kosovës në këto 15 vite shtet i pavarur? Do duhej që t'i ishte ndryshe, do duhej që t'i ishte më i fortë, më specifik, si e mendoni ju këtë? I bashkimit evropian dhe i shteteve të bashkuara të Amerikës kam parasysh këtu. Kosova është çliruar dhe është pavarësuar falë ndihmës të shteteve të bashkuara të Amerikës, NATO-s dhe perëndimit në përgjithësi, kështu që në këtë aspekt na gjithmonë do të jemi dhe do të mbetemi mirënjohës ndaj perëndimit për atë që ka bërë për çlirimin dhe për pavarësimin e Kosovës, dhe këtu nuk ka asnjë lloj dileme. Kushdo që shtron dilema lidhur me këtë definitivisht ose është ignorant ose është diçka që ka qëllime të mbrapshta. Problemi tjetër është këtu që ky lloj partneriteti thash pastaj determinohet në një mos edhe nga gjeopolitika. Sepse Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara nuk e kanë vetëm në pikturën e madhe të Ballkanit, nuk e kanë vetëm Kosovën, por e kanë edhe Serbinë, cilën duhen ta shkusin nga Rusia, dhe duke dashur që ta shkusin nga Rusia, shumë herë detyrohen të bëjnë koncesione lëshime të ndryshme. Pra është një proces kogja i vështirë, por unë jam i bindur që Kosova në çdo rast duhet të arrijë këtë partneritet me Perëndimin, të jepë, domethënë, dëshmi të sinqeritetit edhe të orientimit të saj
Atlantik, bashkë edhe me Shqipërinë dhe Maqedoninë që tashmë janë anëtarë të NATO-s, sepse aspirata jonë duhet jetë atlantike gjithmonë. Kështu që në këtë aspekt po thonë, vështirësitë ekzistojnë, kalkulimet ekzistojnë, por partneriteti strategjik me perëndimin nuk ka asnjë lloj alternative në asnjë rast. Ju kuptoj. Megjithatë, ndërkombëtarët nuk i kemi në dorë, si ata që i kemi aleat, edhe ata që i kemi kundërshtar dhe armiq të projektit shqiptar dhe të interesave tona kombëtare. Ajo që ne kemi në dorë janë politikanët tanë, politikanët shqiptar, si atjet e ju, si këtu të ne. Kështu që pyetja ime vjen, a ka qenë klasa politike në Kosovë në lartësinë e duhur për të përfaqësuar interesat e shtetit të ri të Kosovës këto 15 vite shteti pavarur? Çfarë është bërë mirë dhe çfarë është bërë keq? Në të vërtetë, ne në periudhën 50 vjeçare kemi jetuar në komunizëm, si edhe ju, ku nuk ka pas as pluralizëm, as demokraci, ashtu që elitat që kanë qenë formuara, kanë qenë formuara mbi një botëvështrim marksist mbi botën, sa dhe që Jugoslavia ka qenë pak ma liberale, prapë se prapë ka qenë komuniste. Ndërsa në basë, se më thanë, suprimimit pavarësisë Kosovës në vitin 1989, dhe mas reokupimit në vitin 90 Kosovës, ma ne nuk kemi pas fare një institucione ku elitat politike do të ushtronin demokracin, kompetencen profesionale, kemi pas një elitë politike që ka organizu jetën, por nuk e nam rri që të krijojmë një elitë të mërhet politike. Ashtu që me njerë mas lutës, pas taj u instalu pushtetin ndërkumtar, i cili kishte kontrol total mbi pushtetin gjyqësor, ekzekutiv edhe si më thonë parlamentar, kështu që edhe ndërtimi i elitës ka qenë i ngadalt dhe ka qenë selektiv. Pra, si që kom përmend pak më herët, ideja themelore ka qenë që të si më thonë minimizohet, dobësohet shqiptarizmi, bëhet kuptimi kombëtar dhe në këtë aspekt ka pas më thonë të vërtetën edhe presionin mbi partitë politike, mbi intelektualët që thjesht të filtrohen edhe të jenë ata që jenë ma shumë kooperativ me komunitetin ndërkombëtar, më të moderuar e kështu me radhë. Që si u kriju një lloj elite, koza servile, koza hipokrite në raport me institucionin ndërkombëtare, dhe si e tillë, ju gjithmonë ka qenë e aftë edhe e motivuar që të mbroj interesat kombëtare dhe të ndërtoj institucione. Pastaj këtu ndodhi edhe një fenomen tjetër që u lejua, themi, në mënyrë të programuar dhe të kontroluar korupcioni, ashtu që kylloj korupcioni pastaj u shfrytzu si presion të kësaj elite politike, pra ka pas edhe forma të dështimeve definitivisht politike që mund të nëmbrohen shumë gjatë, pati një instalim të konflikteve ideologjike politike në tërmjet partive që në ndonjë rast pati rezultuar edhe me dhunë politike, dhe gjitha këto e kanë gji i moshin e këti vendi, pra në vend që të krijuhej një, më thonë, një komunikim, edhe një shoqëri ma e mëshirshme, ma e butë, një shoqëri që kishte dalë nga katastrofa dhe nga genocidi, në faktu instalu një lloj komunikimi dhunë shumë në jetën politike dhe publike, dhe kjo i ka efektet e saj, besoj edhe sot, që besoj e mbani menë, këna pas situata që parlamenti dhënohej në njërë brutale me gaz lëtësjeles, ka pas raste kër është sulmua dhe me bomba molotov, ka pas raste kër janë rrah ministrat, janë rrah gratë politikanëve, janë është gjujt me bomba radio-televizioni publik, pra këna pas edhe kësë efekte shfatkesisht është munges apo get e përvojës të ndërtimit institucioneve dhe krejt tagri kësaj është sigurisht vënesat në fërqimin e shtetit dhe gjitha këtu pa dyshim në gjithë rast armisht e Kosovës dhe armisht e shqiptarve i sponsorizojnë dhe i shfrytëzojnë. Ju kuptoj. Dua të kaloj tek një pikë që për mua personalisht është mjaft e ndjeshme. Si pas jush, ku gjendet Shqipëria, Republika e Shqipërisë në këtë 15 vjetor të shtetit Kosovës? Duhet kishte bërë më shumë, duhet kishte vepruar ndryshe, si e mendoni ju?
Egon, unë në këtë, si më thonë, ditë së lemne, nuk do të dëshiroja, si më thonë, të kemë në një qasje shumë, ma shumë kritike, por vetëm një hipotezë, po i thë, unë besoj që nuk është shkruar ende historia e raporteve ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë që nga kohë kur ato janë të ndara. Është një histori që ka drithije të vepa. Është histori në cilën, si më thonë, herë njëra herë tjetra mund t'ja kenë pasë me hile njëra tjetërës. Është histori në cilën shumë herë njëra tjetërën e kanë ndihmuar. Por, po thamë, ta pamin e plot kësa historie nuk e kemi. Ajo që unë mendoj që është vitet e fundit problem, është kjo afërsia e tepruar e qeverisë Rama me Vučićin dhe me qeverinë e Serbisë. Dhe ky afrim, sa të që mund të justifikuj në idejën e projektit Balkanit të hapur, në fakt ka qenë presion mbi Kosovën. Dhe ka qenë, si më thonë, një projekt që ka ngulfat Kosovën, e ka parasysh si tele të zezë. Keni parasysh që Kosova ka refuzu Balkanin e hapur, nësa Shqipëria ka qenë entuziastë në të aspekt. Në nën tjetër, unë besoj që këtu ka një munges vullnetit për bashkëpunim të rëmjet të institucioneve të Kosovës dhe Shqipërisë, për shembull, nuk ka bashkëpunim ndërmjet universiteteve, nuk ka bashkëpunim kulturor, nuk ka asnjë lloj pengesash administrative, por ka mungesë vullneti, ndoshta jeta e gjatë si të ndarë, pastaj ajo periudha e izolimit komunist, i ka tatin e vet, por në këtë aspekt po thamë ne ende nuk jemi duke shfrytzuar hapësirat e reja që janë shfaqur me lirinë dhe pavarësinë e Kosovës për një bashkëpunim kombëtar. Unë besoj që ky bashkëpunim do duhet bëhet brenda paralelisht me procesin e integrimit evropian, pra jo i ndar, jo separat, por në përgjithësi atë që unë shoh një mungesë vullneti, mungesë të projekteve për bashkëpunim, ndërsa në planin politik po tham kjo afërsia e Shqipërisë me Serbinë ka qenë definitivisht e dëmshme për Kosovën. Ju kuptoj, unë nuk mund t'ju lë të ikni edhe pa një pyetje të fundit. Ka studiues këtu në Shqipëri që mendojnë se procesi i pavarësisë së Republikës së Shqipërisë, e kam fjalën këtu për vitin 1912, projektin e vitit 1912 dhe më herët, nuk ka përfunduar pa fitoren e të drejtave të plota edhe të shqiptarve që jetojnë përtej kufive administrativ të Republikës së Shqipërisë, pa shtetësinë e plotë të Kosovës dhe pa të drejtat e shqiptarve të tjerë në vendet fqinje, të drejtat që u takojnë. Qëndrim të cilin, dhe këtu më duhet që ta pranoj edhe për ballqikuesve, jam i anshëm, po e mbështes. Të paktën, kur vje puna tek të qenit shqiptar, s'mundem do të mos jem shqiptar në këtë rast. Po unë doja t'ju pyesja juve, a do të guxonim për një bashkim kombëtar, nuk e di si mund ta shpreh ndryshe, apo do të bashkohemi në bashkimin evropian? Dikur, në një moment X, nuk po them tani, më kuptoni. Padyshim që coptimi i tokave shqiptare ka qenë një padrejtësi historike, ka qenë një tragedi e madhe kombëtare. Falë rezistencës permanente të shqiptarëve edhe si stashe në rast edhe ndimin e Shqipërisë, ne kemi mbijetuar si këmë dhe tashmë kemi një realitet të ri geopolitikë edhe kombëtar. Pavarësia Kosovës është satisfakcioni më i madh tashmë mbas pavarësisë të Shqipërisë dhe kjo tash është një realitet. Në anën tjetër, Shqipëria dhe Maqedonia kanë realizuar aspiratat historike duke u bërë anëtarë të NATO-s dhe kjo ridimensionon rolin e kombit shqiptar në Ballkan. Këtë aspirat e ka dhe Kosova, pra që të bëhet anëtare e NATO-s, dhe normalisht që gjithë kjo hapësirë po lëviz, sa dhe që pak nga dalë drejtë antarësimin bashkimin evropian. Pra, trendin cilin na jemi është integrimi hapësire shqiptare, mërëna bashkimit evropian, ku relativizohen darjet, minimizohen kufit, dhe ku ne nuk kemi më nevoj, si më thonë, të vuajmë pasojat e darjeve. Do të varet shumë vetëm nga vullneti ynë, nga projekte tonë, nga inteligenca jonë, së pa jemi të aftë të ridimensionojmë rolin tonë në Balkan, por ne do të ishte absurde që tash të mendonim që duhet të hapim luft kundër Greqisë, kundër Maqedonisë, kundër Serbisë, kundër Malit Zi, me një ide fantaste për t'i bashkuar shqiptarët,
sepse ky lloj bashkimi që mund të bëhet në realitetet të reja euroatlantike është definitivisht i mjaftueshëm për të funksionuar në një si komb evropian me gjithë vlerat që i kemi nga e kalura, po dhe me gjithë shansat që kemi për të ardhmen. Zoti Krasniqi, ishte kënaqësi biseda me ju, ju falenderoj edhe ta gëzojmë të gjithë së bashku ditën e pavarësisë së Kosovës. Ju atje, sigurisht, në rast të parë, po edhe ne këtu. Falenderit shumë juve dhe urimet gjithë shqiptarëve kudo që janë.